Hazreti Omer radiallahu anhu, kur u shpërthy me thik namaz sabahut, kur e vrajtini me gjusi dhe e shkyti kret lukthin e ti, sa që kur kërkoj se ju than buzd dhe kur kërkoj për me pi lypit tomet, mi u zbut pak buzd e thata se gjak derde ishte mave, e pinte prej gojes qëmshtin ndërsa prej lukthit i dilte për jashtë, se e kishte shky tër barkun e ti. Dhe në atë gjendje, Hazreti Omeri radiallahu anhu, në atë gjendje, çfarë ishte, pyti, a kaloj koha e namazit sabahut? Jo, i thanë, ende s'ka linë dili, thamë mani po du me falë namazin e sabahut. Dertë më dhe kishte mos po më kalon sabahi, mos po më kalon koha e namazit, dhe mundohej edhe në atë gjendje, vetëm ishte nisë në rrugë për me taku Zotin e vetë, nuk deshti me unda pa e falë sabahut. Sa pre neve sot kem arën këtë gjami pa namaz sabahut, kem arë gjuma, muslimant e umetit të sodit, muslimant e mirë që i lavdojmë dhe thejmë Allah i mirë filoni, gjuma falë, e kemi gjuma gji, gjuma e kemi në gjami, dhe sa sabahun kur se prish gjumin e ti. Drek i qindi, aksham, jaci, për të se ekzistan, a i Zotin e vete njeh vetëm gjuma. Edhe për kunder se i kishte marë plagën vdekje pruse, Hazreti Omer radiallahu anhu u tërhoq prej mihrabit, e qitin një sahabi me vazhdu namazin, gjemati e vazhdej namazin, vet e more në qunë shpe, a i kërkoj prazeti Aishës radiallahu anha që t'i alshën të vendin e saj, në dhomen e saj, që t'jeti varrosu pran Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Kërkonte edhe në këtë botë që t'jetë nga të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sot pran vorit Resulullahit sallallahu alaihi wasallam janë dy burat më të mirë të umetit të Muhammedit alaihi salatu wasallam, është Abu Bakri dhe Omeri radiallahu anhuma. Mirë po, kur e vendosi kokën e ti, i tha djalit vet Abdullah ibn Omar, i tha, merë më vendos më kokën ti me në tokë. Abdullah ibn Omar e murë edhe vendosi në gjoksin e ti. Ky i tha, merë edhe qitë më në tokë. I tha, pse u bapë në tokë kur t'jam unë, më ki mu këtu, pse pe qetë krytë në tokë. I tha, të pas nëna o Abdullah. Ah i miri o miri, nëse Allahu nuk e mëshiron, le këtë tokë, le kokën o mirit në tokë të Allahu Ta'ala, që Allahu Ta'ala ta mëshiroje o mirit. Ende kishte frikë Zotin e ti dhe nuk dënë të luks dënjas, si kur ne që i shohim njerës që në shtatë vdekje zëbërtasin e për shpi. O, një asë të këmatë mirë, bre. O, kuku bre për mund, bre. O, vdi që abe s'pom këqyrë kush, bre. O. Nuk vërtiste. Po dhe nëse dënin mi dhënë, diqka ma mirë, thashtë e qitë në tokë, o meri. Dhe i miri, o meri, nëse Zoti i ti nuk e mshiran, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah i mshiraf sahabët, Resulullah sallallahu alaihi wasallam.